Nëse shumë nice që jemi rritë kështu. Kur kam qenë në vogël, Ona dhe unë shkonin në kopësht. Të njëjti vend, të njëjta godinë. Ona në katë parë, unë katë dytë. Edhe unë qa bëja, me që të nana, mëngjes, unë dilja të hekur e the: "O, nana ime, ku më le këtu, hajde merë, Merë. si më len ti mu këtu?" Edhe kjo zbiste poshtë të hekurat me karrocë dorë, ma Thësh i Gjatë vit me marrë. pak fare unë vit marrë. Edhe qa bënte, i shkote në shtëpi, ikte mami me babin për punë. Sa ikte mami, ajo më çonte në orën 8. Në 8:30 dilte mami me babin për punë, ajo 9 pa çerek të dera kopsht. "Hajde me nanën tate." Merrte mua orën e 9 të kopsht. Allah ime, që E të shkote në shtëpi se edhe gjyshin e nana më kanë dashur shumë. E onën e donin shumë, Më të qik. po mu, po përveç asaj unë kam lind në Belgjik, se kanë shiu shumë A shtatzëninë një e ato mamit, atë babit. në 2002 dhe që kemi lipë dhe të Belgjikë. O, qa budale, o, qa budale, o, qa budale. Nese, edhe kur jam këtu në Tiranë me zërëm kam prit. E nese, vite nëna 9 pa i çerek merrte. E bëte, e bukra ime, nana s'le ty kur vetëm, ti sa herë të kish nevojë për nana, nana vjen të merr, shkonim në shtëpi. ne. Ti je Ali, ti, po daj, respekt. E fillonin këto të dy tani. Nëna me gjyshin, unë me nëna me gjyshin, imagjino tash qa lukse. E fillote gjyshi, qa do nuse gjyshi ta bën, bla bla, më bënim mëngjesin, po unë nuk haja gimbo puka. Kam pasur probleme me Kur nuk kanë, as tash nuk kanë, alo e ki. Edhe e bënte nana një tost, edhe ajo tostierja e ndante atë kështu si me dy tre kënqa. Po, kështu, qështu? Po, dy tre kënqa, kështu çuditshëm. Po e ndante bravo, ndante mes. Edhe çfarë bënte mandate kështu, atë vizën që ndante tosti mandante dhe me hate. Gjyshi tani nana shkonte në kuzhinë me e bë drekën. Gjyshi vite e thoshte mu: "Nuse, unë do ta haj një shpejt, se unë s'kishte shans ta mbaroja. Po, me ditë. Tjetrën e hanti. Mirë, mirë, edhe ky fa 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 pe hate bukën një copë shpejt. Më menua që Edhe kjo mu, unë krejt. "Lutem, nusja ime haj." Po e toja unë, do e haj. Ikte gjyshi haj kafshat. Unë ajo kafshata një orë. Kështu dhe më... Kafshatën e Sa dytë. ke? Kafshatën e tretë. Nuk e haja dot më, dhe çfarë bëj unë tani? Mbrapa, kështu ishte tavolina e bukës, unë haja me kurriz nga muri. Drejtoja. Mbrapa këtu jo, s'kishim dritare, kishim një qyp. Qyp kështu të gjatë, Po, me e ti- lule artificiale. Ti është të e mush... Edhe unë të e mbush ato. Çdo ditë. Oj bjondin, oj bjondin, oj bjondin. Çdo ditë e fusja nga një kështu tosti, çdo ditë. Vje viti ri. E mami tani në punët e mëdha do i bëhet të shtëpisë. Po, që kam E pas. merr qypin në dorë, Ran qypi. po mami ka pasur. Se kam që fëmijë keq. Nuk ka se ka tu krejt. Edhe gjyshe e urrente, sa herë më prekte me doja, po si më ma prek vajza me dorë, nuk e. Nëse e merr qypin kjo e çon në garazh te baçe, e ja vjen zorrën, thot tani sa të lau shtëpinë, kjo pastrohet nga plurat nga brenda. Shkon ajo duke pastruar shtëpinë. Krejt tost. Kur del nga atje, dilte tost kështu kllup, kllup, kllup me ujë, kupton se ishte mbush plot ajo. Edhe vetëm e dëgjoj mamin që ja bën babi. Si, mami, nënën e gjyshin e triste mami dhe babi. Mami. Edhe thash, Në zënë. E dhe hajde këtu shpejt. Edhe shumë shkojnë gjyshe, thotë, "Qa ke më nuk?" Thotë, "Si, thotë, kjo që më brandi qa ka bë?" Shef gjyshi. Edhe gjyshi ule kështu gjithmonë. Kështu.